Kam bisedu dhe me sekretarin e federatës qikrizmit, edhe ai ma ka prej shkurt që kjo gjo nuk bëhet dhe pik, nuk lejohesh me marrë pjesë me ekip të huj. Ndërkohë që po të marrë pjesë me ekipin kombëtar, ata të shfrytëzojnë si mas shefit, sepse e kanë lapsin dorë. A e të që fitohë nuk marrë asë është problem? Nga federata. Ai e garoj Konstantin Berg? Po. Jo, sepse ai nuk mund garoj me ekipin e tij në Shqipëri, sepse ai është rritur më tepër në kombëtar. Po, do që të garoj për ekipin e kombëtar. Po, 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 Shtetet e Ballkanit ka mundë. Shpërbimet e punë Shqipërisë i ka mundon nuk. Dhe ka mundon kesh. Aqsa ka qenë, aqsa ka përcaktuar, i një faktuar. Sa ka përcaktuar regulloria dhe kontari një, edhe shtetit dy. Oke, sa ka qenë? Po nuk e në bajnë marë për kërë qenë? Sa ka qenë fondi dhe sa shpërbimet? Sa ka qenë shpërbimet? Ore, jam e etapa shpërbimet. Jam e etapa, a nuk të fundi. Ti sot, dhe një pari, mere zemë 300 euro. Nesër bebi 15 dhe ti merë 10 euro. Po ka, po të ka. Në ndrysh me qimë. Që të fundi që ka marë 10. Ka regulore federate, ka dhe një që shtetje, ola. Se e ku të zemë dhe një dytë, ka dhe një loj regulore. Ti zë të i dhe që vendosë për një dhe tre kadrë. Nuk është fajnë në. A një zëton të jeshtë që unë nuk shpër dhe një Shqipëre. Jam kampion një disa të herë, në nuk shpër dhe. Po, po, është, ka drejtë, po, e thënë në, ka drejtë, ka dhe kampion Shqipërije. Por, e diti se shkruat aty, që du të gjera për bashkia. Jo, dole kampion i kampionatit kontarë. Po. Shpërblimi për 1 milion lekësh, du të gjera për bashkia për kase kjo është e... Po të më jam falë, që fa e ka? Po të lukën dhe që, po si mund të jam unë? Oke, po që fa e ka që? Unë kam përdu për ore më në rejnë, të jam i me pakë në dhe. Të organizohë, unë pakën të jam i me. Po që a një dhe ka kjo më vlada? Po që a kanë di që? Tani gjithë për po? Po gjithë minisris, që mos me jam. Nuk me jam. Po të lajnë nuk e me e shkëbimi që me i tonë. Të është kampion, e për vajtërë shqipë. Unë jam dakord, pa, unë jam dakord, unë. Po si kemë mundësi, se e ke shkrujtëve. Po jafra, po jafra që aji nuk është shërbjërë. Kam në di kompare, po të thaj mundë dhe shqipëra, është gëç, më është gëç. Po që nuk e fit një të ngërë që kene? Po kush ka ty një shka forë, dhe oj që ka se është gabi mundëzimi, më.